Me pak ose as pak ndriçim rrugor, me kontenier shumë larg banesave dhe fare pa to. Pa trotuare, është kjo panorama e rrugëve dytësore në qytetin e Durrësit. Ajo që shihet qartë sa po kalon rrugën kryesore të qytetit bregdetar, është fakti se në këto 30 vite e ca demokraci, vëmendja për të ndërhyrë në brendësi të lagjeve urbane ka munguar. Projektet mallore të qeverisë shqiptare, propaganduar kaq shumë këto vitet e fundit, bihen tesh me realitetin. Projektet për hapësira publike të gjelbëruara, ndriçuara me vende shplodhëse nuk ekzistojnë. Realiteti është ky që shihet. Si pasojë e nevojës për zgjerim në banesa, qytetarët ndërtuan si mundën. Rrugët kanë qelur të ngushta dhe në to nuk mund të ecësh normalisht. Për trotuare asgjë bëhet fjalë. Ndriçim ka vende. Mbetjet nuk mungojnë dhe kabujt janë të varur kudo. Ky është imazhi i disa prej rrugëve të lagjes jo periferike, por asaj në qendër të qytetit. Në rrugën dytësore pas institucionit të gjukatës të Durrësit. Realiteti flet vetë.